cilat janë disa nga sfidat apo problematikat që përballen sot fermerët në raport me aplikimin e teknologjive në fermat bujqësore, kryesisht investimeve në ser, se janë të nevojshme zbatimi teknologjive bashkëore në fermat bujqësore. Ajo çfarë lidhet si në rastin apo periudhën që ne jemi temperaturat e larta, të thata, në një rreshjet, por jo vetëm, luatjet apo kushtet klimaterike, ndikojnë drejt në prodhimin dhe cilësinë e produkteve. Cili është roli dhe rëndësia e investimit të teknologjive apo zbatimit teknologjive bashkëore në fermat bujqësore? Rrisin produktivitetin e investimeve në fermat bujqësore, rritin efektivitetin e investimeve, vendimarrje më të mirë, por jo vetëm, diversifikimin e aktiviteteve, rritin e eficiencës së shërbimeve agroteknike, lehtësojnë, por jo vetëm, qasjen në tregje, sa i përket vlerës inputeve, por shitjes produkteve që është e rëndësishme, ofrimin e informacionit të shpejtë dhe të saktë për fermerët, modernizimin e zinxhirit të vlerës, por jo vetëm, përmirësimin e cilësisë së produkteve, rritjen e mundësive për punësim, kryesisht për nxitje dhe mbështetjes së të rinjve, për iniciativat e tyre sipërmarrëse, kryesisht në zonat rurale.